Qoftë lëvduar Izo Krishti, mirëmëngjesi të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë që të lutim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është e shtunë dhe jemi në javën e 5 të kohës së Pashkëve. Psalmet i marrim nga java e parë e psalterit. O hyj më eja në ndihmë, O Zot, shpejto të më ndihmosh. lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës same. Aleluja. Himni. Si ari agimi i dritës, qielli nga lavdet jehon, bota prej shendit galdon, ferri ulërin ndërgrama. Kur mbreti shumë i forti, i shem fuqit vdekjes, në ngëm drydhit artarin, të mirëve u zgjidhi prangat. Ai që me rast të mbyllur rrepsisht ruhet nga ushtari, nga dhënjës me zulm fisnike, ngrihet fitues nga varri. Tash më u çlirua feri prej dhëmbje shërënkimesh, sepse unë gjallë Zoti ynë, plot shkëlqim thërret engjulli. Për herë ti rrofsh ndërmendje, o Krisht gëzimi i Pashkëve, dhe me hir të rilindur në triumfin tënd bashkona. Jezus, ty të qof lavdia, që shndrit me mundje të vdekjes, bashkë me atin e me shpirtin, ndër gjithë shekujt burim jete. Amen. Antifona e parë. Në dashurin tënde o Zot, ma e dhuro jetën. Aleluja. Psalmi 119, pjesa e 19. Premtimi për mbajtjen e ligjit të Zotit. Me gjithë zemër të thëras o Zot më dëgjo, dhe do t'i mbaj urdhërimet e tua. Klitha drejteje deh më shpëto, që t'i ruaj dëshmitë e tua. Para agimit zgjohem me të thëras në ndihmë, shpresoj në fjalën tënde. Sytë e mi zgjohen para rrojës së natës, për të përsyatur fjalët e tua. Ma dëgjo zërin si pas mëshirës sate o Zot, e bëj të jetoj si pas gjyqit tënd. U afruan ata që më salvojnë ti e keqas, janë larg nga ligji yt. Por ti o Zot i afër, besnike janë të gjitha urdhërimet e tua, që moti di për urdhërimet e tua, se i themelove për amshim. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës amen. në dashurin tënde o Zot, ma e dhuro jetën. Aleluja. Antifona e dytë. Kush fiton do ta këndoj këngën e Mojsiut, shërbëtorit të hyjit, dhe himnin e fitores së qengjit. Aleluja. Kënga man nga libri i Daljes kapitulli 15, himn fitoreje për kalimin e detit të Kuq. Le t'i këndojmë Zotit, sepse mrekullisht nga dhënjeu. Kale kalorës plandosi në fund të detit. Zoti është forca dhe fuqia ime. Aj, veç aj më shpëtoj. Ai është hyji im, atë lavdëroj. Është hyji ati tim, atë e lartësoj. Zotin askush se mund. Jahve emrin e ka, Qerre e ushtri të faraonit. në det i plandosi. Me frymen e felgrimit tënd ujrat u bashkuan, pendu bën valët shkumbuese. Pelsi të ngurë në fundin e detit. Thoshte armiku, I sulën pas do t'a zë, do t'a ndaj prin. shpirti do të më ngopet. Do të vringëlloj shpatën, dora ime do t'i vras. I fryve detit e deti i mbuloi. U shduken si plumbi në ujrat e përfrigueshme. Kush është si ti ndër zota, o Zot, Kush është si ti i madhërueshëm në shenjtëri, i tmerrshëm dhe i lavdishëm? që bën mrekulli, Ti shtrive dorën, toka i përpiu. hiri yt e përcolli këtë popull që ti e shpërbleve. I prin me fuqin tënde në banesën tënde të shenjtë, Do ta shtish dhe do ta mbjellësh në malin e trashëgimit tënd, në banesën tënde të përhershme. që ti vete përgatite o Zot. Shenjtrore o Zot, me duar të tua të përftuar, Zoti do të sundoj. për gjithmonë e motë të jetës. Lavdiatit e birit të shpirtit shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Kush fiton do të këndoj këngën e Mojsiut, shërbëtorit të hyjit, dhe himnin e fitores së qengjit.
Aleluja. Antifona e tretë. E madhe është dashuria e tij për ne, lavdi i qoftë Zotit. Aleluja. Psalmi 117. Grishje për ta lavdëruar Zotin për dashurinë e tij. Lavdërojeni Zotin, o kombe të gjitha. Madhërojeni së bashku, o popuj të gjithë, Sepse e madhe është dashuria e tij ndaj nesh. besnikëria e Zotit qëndron për amshim. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. E madhe është dashuria e tij për ne, lavdi i qoftë Zotit. Aleluja. Leximi i shkurtër marrë nga letra e Romakëve kapitulli 14, rishtat 7 deri në 9. Asnjëri prej nesh nuk jeton për vete, dhe asnjëri nuk vdes për vete. E një mend nëse jetojmë për Zotin, e nëse vdesim për Zotin. Në qoftë se jetojmë e në qoftë se vdesim, jemi të Zotit. Për këtë arsye, Krishti vdiq të ngjall që të jetë zotëria i të vdekurve e i të gjallëve. Përgjigje e shkurtër. Leti brohorit Zotit toka mbar. Aleluja, aleluja. Leti brohorit Zotit o ka mbar. Aleluja, aleluja. E shpëtoi jetën tonë. Aleluja, aleluja. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Leti brohorit Zotit o ka mbar. Aleluja, aleluja. Kënga ungjillore Benediktus. Antifona. Krishti vdiq dhe u kthye në jetë. Ai është Zoti i të gjallëve dhe i të vdekurve. Aleluja. Kënga Zakari sipas Lukës ungjilltar, kapitulli i parë. Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, hyi i Izraelit, Që pa dhe i shpërbleu popullin e vet, ai e ngriti shpëtimtarin ton, në shtëpinë e Davidit, shërptorit të vet, sikurse premtoi ka herë, me gojë të profetëve të tij të shenjtë, se do të na shpëtoj prej armiqve tan, dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëj mirësinë që ua premtoi etërve tan, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë, e betimi që bëri në të mirën e Abrahamit, atit ton, se do t'na e bëj të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të çliruar nga duart e armikut. në shenjtëri e drejtësi për atij për çdo ditë të jetës sonë, E ti, o djalosh, do të quhesh profeti të Tejet Lartit, sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur udhët, për ta vënë në dieni popullin e tij, se hyi do ta shëlboj duke ia falur mëkatet e tija, në saje të zemrës së dashur të hyjit ton, që do t'na e dërgoj në pasi prej qiellit diellin, për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. për t'i drejtuar hapat tanë në udhën e paqes. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Krishti vdiq dhe u kthye në jetë. Ai është Zoti i të gjallëve dhe i të vdekurve. Aleluja. Lutjet e besimtarve. Ti lutemi Krishtit, bukës së jetës, që ua jep ngjalljen e lavdishme atyre që i afrohen denjësisht tryezës së fjalës dhe të korpit të tij. Na i jep, o Zot, gëzimin tënd të pashkëve. O Krisht, që i ngjallur prej të vdekurve, tu bëre fillim dhe mbarimi i jetës së pavdekshme. Bekoj dhe shenjtroj të gjithë njerëzit mbi tokë. Na e jep, o Zot, gëzimin tënd të pashkëve. Ti që besimtarve u afal gëzimin dhe paqen. Bëj që të ecim në jetën e re në dritën e pashkëve të tua. Na e jep, o Zot, gëzimin tënd të pashkëve. Përforcoje në fe kishën tënde shtegtare mbi tokë. Që të dëshmoj para botës për të ngjallurit tënd. Na e jep, o Zot, gëzimin tënd të pashkëve. Ti që në përmundime hyre në lavdinë e Atit. Shndroj me gëzim të plot vajtimet dhe dhembjet e botës. Na e jep, o Zot, gëzimin tënd të pashkëve. Ati ynë që je në qiell, u shejtrofte emrit, ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë,
e mos na lër të bijmë në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi, o hyj, ti u jep njerëzve jetën e pasosur, duke bërë të rilindin me anë të pagëzimit, po të lutemi që sikurse me shfaqësimin na bëre të aftë për pavdekësi, po ashtu me ndihmën tënde bëj t'i arrim lumturisë së përhershme nëpër Krishtin Zotin ton. Amen. Zoti na bekoft, na ruajt prej çdo së keqeje dhe na udhëheq në jetën e pasosur. Amen.